Mirëmbrëma. Sot në studio me mua është Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Përballë do të ketë panel gazetarës është Entona Bileka nga Dosa.pk, Entona Mirëmbrëma, dhe kolega Ambroza Meta, Ambroza Mirëmbrëma. Sot Bardhi, të falenderoj për gatishmërinë. Unë do të filloj pak ndryshe, se gjithë presin me politikë, do të filloj një deklaratuajnë para pak kosh në opinion që më ka bërë shumë përshtypje. Insertini. Ka një çështje që mbahet pezull në prokurinë. Në fakt, jo vetëm ajo ente, kanë kaluar shumë të ente tjerë dhe ky emision nuk është bërë. Bardhi, nuk shkuat ju, apo ndroj me në Fevziu? Besoj, po t'i kini ndjekur dy daljet mijat në emision në opinion, e kam seruar këtë publikisht edhe për të qeni transparent me shtetarët, ka qenë agenda e emisionit opinion e pa mundur për ta bërë këtë denoncim. Kemi dakordsuar në daljen timet fundit që pas kthimit tim nga vizita në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të rakordojmë, besoj, ditën edhe e emisionit ku do duhet bëhet denoncimi, dhe kemi rënë dakord që paraprakisht do ta denoncoj që tjetë i hapur për gjitha mediat në një konferencë për shtyp, dhe më pas do t'jem dhe në emision e Zotit Fevziu. Dhe kur do e denonconi? Besoj shumë shpejt. Nuk ishte një gjë më emergjente që ta bëni të denoncim në vend që të dinit për të kërkuar komisione timor për këtë çështje përderisa ju keni ato dhëna. Ky është një denoncim i imi në raport me një çështje konkrete, thelbin e cilës unë kam shpjeguar dhe sigurisht që prokuria e posaçme, pra SPAK-u, nuk do duhet pres publikimin e dokumentave nga ana ime, sepse të dhënat janë aty, pra sakoi kam unë. Prokuria ka 10 herë më të lehtë për ta bërë verifikimin dhe për shkuar deri në fund asaj çështje, ndërkohë që komisionet e timore apo aksioni jon në parlament është një aksion i të gjithë opozitës. Dhe sigurisht që unë si kryetari i grupit kam rolin tim, por nuk kam penguar njëra çështjen tjetër. Unë kam qëndruar lojal atij premtimi që kam dhënë për zotin Fevziu. Kemi, e kam mirë kuptuar, sepse ditën që ne e këshim lënë, kishte ndodhur kërkesa e prokuris për zotin Berisha, pra për ashpërsimin e masës së sigurisë, dhe atë natë që ishte planifikuar misioni ku do të bëja denoncimin, ka qenë i ftuar zoti Berisha. Më pas ka patur viu shmërim mbi këtë çështje, apo çështje që kanë qenë të ditës, po themi, dhe sigurisht agendën çdo drejtues e misioni e bën. Pa treguar detaje, keni prova konkrete se është i përfshirë vllai Eli Ramës? Absolutisht, sikundër provat i ka patur prej vitesh prokuroria dhe me vetë dije ka përjashtuar vllajin e kryeministrit nga përgjegjësia penale në atë çështje. Çështje zibraks. Po. Po kjo është ku lidhet me sistemin tim? Do ta kuptoni kur unë bëj denoncimin. Po përderisa ky denoncim është kaq i rëndësishëm dhe bëhet fjalë për vllajin e njerëzit më të rëndësishëm sot në Shqipëri, ndaj të cilit ju keni një betejë politike. Pse kjo kohë kaq e gjatë nga paralajmërimi për një denoncim, sepse fillojnë pasaj ato spekulime që politikanët po bëjnë pazar apo ti je i sigurt që ky nuk është rasti im, sa kohë unë kam bërë publike, thelbin e kam sqaruar, kam kërkuar ta bëj atë denoncim, kam rënë dakord. Do duhet të rakordoj sa koj kam dhënë fjallën një emisioni televiziv, do duhet të rakordoj.
për t'i shpëtuar kësaj që ju thoni, mund t'i ktheheni dalje stimet fundit në emisionin Opinion, ku kam patur këtë diskutim me drejtuesin e emisionit, i kam thënë që mbetem në pritje për ta bërë atë denoncim. Zotë Bardhi, këto legjendat mediatike thonë se partneret, ose ambasadat, duke qenë se ka një kontakt permanent me ju, ju kanë dhënë tre dosje. Ju kanë pajisur me tre dosje për t'i dërguar në SPAK. Njërë është ajo e në Bos Gaboa me Gonigal, të cilin e keni dërguar dhe drejtuesi SPAK e pranoj që është regjistruar si çështje. A është kjo tjetra e Olsi Ramës njërë për i dosje që është? Në raportet që unë kam me partnerët, sigurisht që nuk futen çështje të tilla, dhe nuk është detyrë as e partnerëve, po sigurisht as e imja që të shkëmbejmë, po themi të dhëna, apo unë të përdorem nga dikush për denoncime. Denoncimet janë të dhëna që si politikan unë i mbledh me burimet e mia, dhe sigurisht kur konstatoj që ka vepër penale, gjithmonë e kam bërë dhe gjithmonë do ta bëj, do t'i drejtohem edhe institucionet. Ky është dallimi mes meje dhe disa politikanëve tjerë që zakonisht denoncimet i bajnë vetëm me fjalë dhe nuk i shoqërojnë me, po themi, ndjekjen e rrugës institucionale, pavarësisht se sa besim apo jo mund të kem patur unë gjatë gjithë këtyre viteve tek drejtësia. Po ndjekja e rrugës institucionale është një, po themi, model ndryshe i një politikani që denoncimet i ballafaqon edhe me përgjegjësinë institucionit që kam për detyrë të vëmë përpara përgjegjësisë penale zyrtare të përfshirë korrupsion apo në shkelje të ligjit. E qartë. Ka një pyetje, ju thoni që keni besim të drejtësive, ose ju jeni në parim, në spagu, po. Po, keni besim, mbështesni spagun. Janë disa çështje, duke nisur nga dosja 313, 284. 339. 339, 284. Çështja e patronazhistëve. E tjera të njësë për i përmëndim, të cilat spagu jo vetëm që s'ka bërë asgjë, por e ka tjetërsua që është aq shumë sa autorët janë duke si viktima. Pse vazhdojnë pas të që është e besoni se spaku është i pa kontroluar nga politika dhe i gatshëm të hetoj edhe njërës dhe vëqishëm të majorancës? Për saktësi, jo për të mbrojtur për temi prokurinë e posaçme, po thjesht për saktësi, të dyja dosjet që lidhen me tjetërsimet e zgjedhjeve, pra 339 dhe 184, ka qënë të hetuara dhe të ndjekura nga prokuria, ish prokuria e krimeve të rënda. Dhe ka patur një ndërhyrje aso kohe nga ish drejtusja e prokurisë përgjithshme, pra ish prokuroria e përgjithshme Arta Marku, që filluan të bënin një ping-pong mes prokurisë krimeve të rënda dhe prokurisë së Dibrës. Por unë nuk do të veçoja edhe në to tre çështje si çështje të nxehta, sepse SPAK-u ka çështje edhe më flagrante se sa këto që ju përmendët. Jo, për ta thënë zoti Bardhi, vetëm një pyetje këtu, se kauza opozitës kryesore është inceneratore. Dy personat kryesorë që kanë sot firma flagrante, kryeministri që i ka dhënë bonus si kompanie që ekziston, dhe Rion Velia që ka anëshkaluar Këshillin Bashkiak, janë dy njerëz që nuk po hetohen për këtë çështje dhe pastaj dalin te këto diskutime. Se vazhdoni ju të keni akoma besim kur duket sikur SPAK-u po i fal. Spari në parim, çdo qytetar i Republikës Shqipërisë do duhet ketë besim tek institucionet. Mirë po, sa ko bëhet fjalë për një institucion që përbëhet nga njerëz, sigurisht që nuk mund të perceptohet si i pa gabushëm apo dhe i pa ndikushëm. Dhe unë sa herë të konstatoj që SPAK-u ka bërë një gabim në vlerësimin tim, unë nuk pretendoj të kem të vërtetën. Apo është ndikuar, siç ka ndodhur dhe e kam denoncuar në rastin e dosjes së sterilizimit. Është provuar me vendim të gjykatës që prokurorët e SPAK-ut amnistuan Ilir Beqën në dy vendime gjyqësore dhe unë këtë e kam kritikuar dhe e kam denoncuar. Sikundër kam denoncuar shkeljen flagrante të procedurës që është bërë ndaj zotit Berisha. Pra sa herë unë të konstatoj shkelje të ligjit nga SPAK-u, nuk kam asnjë kompleks për të denoncuar apo për të mbajtur qëndrimin tim kundër veprimeve të caktuara që unë gjykoj që janë në kundërshtim me ligjin. Por në parim, sa ko unë i drejtohem
spakut. Pra, unë jam kalzuesi në aferin e inceneratorve. Dhe unë po pres nga dokumentacionin që kam dorëzuar, absolutisht provohet përgjegjësia penale Edi Ramës dhe Erjon Veliaj. Dhe unë po pres se spaku t'i çojë deri në fund hetimet. Dhe t'jeni të sigur që nëse në fund të këtyre hetimeve, të dy këta zyrtar publik, që janë kokat e aferës së inceneratorve, nuk do të merren në përgjegjësi penale, ju do të keni qëndrimin tim kundër kësaj vendimarrje. Mirë po, kohën dhe mundësin, apo nxitjen që spaku të zbatoj ligjin, e kam bërë dhe do të vazhdoj ta bëj. Po, pasi ka disa raste, kjo është një mbështetje në parim. Sikundër ne nuk mund të sidhemi sikur drejtësia në Shqipëri në këto 33 vite ka qenë po themi tërësisht e paanshme, pa ndikuar, e pa varur, e pa korrupuar. Jo, por përdoret vetëm për të goditur disa persona, atëherë cilësohet si një drejtësi politike e shoqërisë. Sa herë të godas. Në dorën e një kriminalisti. Sa kohë që Edi Rama dhe Erjon Veliaj janë të vetmit njerëz sot që nuk votojnë. Sa herë, sa un pres që të hetohen dhe un pres që të ndëshkohen. Sa do prisni pyetje, domethënë dhe sa prova ju duhen ju për të ditur nëse shpaku është i kapur apo jo. Aq kohë sa prokuroria të ketë nevojë për përmbyllur hetimet e vet. Ai përsëris. Kemi denoncuar aferën e sterilizimit, është mbyllur një herë dosja, Partia Demokratike, unë, zonja Tabaku dhe zonja Vokshe, kemi denoncuar aferën e sterilizimit që në vitin 2016 e ka mbyllur një herë prokuria, mbas 7 viteve, koha na dha të drejtë ne. Dhe sot është nën hetim, është një ishtë minister, një nga njerëzit më të afërt, ne e dim, zoti Beqaj, është një nga njerëzit më të afërt të zotit Rama. Ka qenë një nga 3 apo 4 bashkëpunëtorët më ngushtë të Edi Ramës dhe sot akuzohet për një aferë miliona euro. Dhe po shkohet drejt përgjegjësisë penale apo mbajtjes së tij përgjegjës. Prandaj e përsëris. Po shkohet drejt faljes së tij në fakt. Në parim unë mbështes spakun dhe institucionet e drejtësisë sa herë të konstatoj shkeljet ligjit, sa herë të konstatoj përdorim politik të drejtësisë apo të spaku. Kam denoncuar dhe ka kaluar pas një heshtje drejtoresha e kabinetit dhe e kam bërë publike. Nuk kam asnjë kompleks unë të kritikoj institucionet e drejtësisë kur ata gabojnë. Drejtoresha e kabinetit të kryeministrit ka ndërhyrë dhe këtë mund ta verifikoj prokuria përmes tabulateve telefonike tek secili prej anëtarëve të gjykatës kushtetuese në rastin e marrëveshjes me Italinë. Pra ka një ndërhyrje politike tek secili prej anëtarëve, prandaj kam bërë një reagim dhe i kam quajtur ato anëtarë që kanë votuar më së pari për të mos çuar pranë gjykatës europiane për drejtat e njerëzit dhe më pas për të mos u marrë me thelbin e marrëveshjes, por për të marrë me procedurën e marrëveshjes siç ka bërë gjykata kushtetuese në shumë vendime për fat keq tashmë, pra i shmanget thelbi çështjes dhe merret me procedurë, i kam quajtur vali bizhgat e gjykatës kushtetuese, sepse ai nuk është vali bizhgës me anëtarët e gjykatës kushtetuese. Po, me secilin prej anëtarëve të gjykatës kushtetuese i ka kërkuar lënien në fuqi të marrëveshjes dhe e kam denoncuar publikisht, e tieni sigur do ta bëj sa herë unë të kem informacion të besushëm dhe sa herë të konstatoj që po shkelet ligji. Por në parim, besoj të katër ne, njohim ndarjen dhe balancën mes pushteteve, njohim funksionimin kushtetues të institucioneve të drejtësisë dhe duhet t'i nxisim ata të veprojnë në përputhje me ligjin. Kjo është ndryshimi mes nesh është ky. Që ne themi që këto raste si dosja 339, 184, çështja e patronazhistëve, dosja e Shkodrës. Dosja e Shkodrës. Që e publikuan me datën e janar dhe e sterilizimi. Dosja e sterilizimi, i cili e shmangu Beqën, dhe Beqën tani mund dënohet për 50.000 euro të dyqanit, e lokalit dhe jo për sterilizimi. Për inceneratorët e Basanit dhe të Fierit, që nuk u morë me procedurën, po u morë me qa kështë e përfituar Arqiblako me këtë, me Reftë Kokën, pra, Orta Gjashka, që ka një vitë e tohë Orta Gjashka, Arbena Mera i për 3 muaj i bën fetaresit, Orta Gjashka së kur. Komision, në rastin e Elbasanit dhe Fierit, për qënë krecish fer dhe të ndershëm, sigurisht janë marrë dhe me procedurën, e kanë thënë, është shkelje flagrante procedura e ligjit. E ka thënë spaku, po se ka jetuar. E ka thënë... Ata që kanë shkelë procedurën, nuk janë marrë asë vëgjë. Ata janë thënë, po ata nuk merën me të që kanë shkelë procedurën. Ajo është në nështuet, aty dhe kjo është kontradita, që ata e thonë që shkelë procedura dhe shkesit e procedurës asë janë marrë në pjotje. Enton, kur Alpin Dumani bashkë me dy prokurorët, dhe kjo është
mund ta verifikoni nga proces verbalet e asaj mbledhe për fapt keq ka qenë jo transparente. Kanë ardhur për në kërkesën për rastin e Arben Ahmetaj, i vetmi deputet nga 10 antarët e këshillit që ka patur vlerësim për punën e spakut, pra sa që ishte vlerësim, por ka patur dhe kritika, sepse në gjykimin tim fati e ka dashur që unë përveç se të jem në politikan, jam edhe jurist në profesion. Dhe në ka një rast ku Mirfilltazi është vepruar dhe do duhet të shëhetuar si një organizat kriminale, pra nuk mund të parcelizoheshin të treja çështjet, po do duhet të ishte një çështje e përbashkët dhe trajtohej si një organizat apo një grup i strukturuar, për të qenë korrekt me terminologjinë ligjore, një grup i strukturuar kriminal, është pikërisht afera e incineratorëve. Dhe këtë ja kam thënë në sy drejtuesit të prokurisë pa asnjë kompleks. Nuk kam asnjë. Ju i quani raste të shkëputura, pra ka ndodhur kjo, ka ndodhur kjo. Nuk i quani pjesë ose pasoj normale e një organi të varur nga politika. Këtu është ndryshimi mes nesh. Ne themi që këto janë argumente që tregojnë edhe fakt, edhe arrestimi, edhe ajo masa arrestit, masa sigurisë për prishën. Absolutisht është e palishme. Të gjitha këto janë pjesë vlerësimim. Janë pjesë. Nuk ju thënë çështje sepse nuk e njoh. Nuk janë vendime të rastësishme. Është tërësisht shkelje kushtetuese dhe ligjore. Se janë shumë, se janë 7-8 raste. Të cilat janë shumë për të thënë që këto ndodhen, po spaku vazhdon të bëjë drejtësi, vazhdon të jetë i pavarur. Ku e tregon pavarësinë? Shikoj. Do të marrim ndonjë gjë, pavarësinë të ata që arreston për statistikë, që Rama do tregoj Bashkimit Evropian të Shtetit Bashkuar, ja çfarë bën reforma drejtësi, është tjetër gjë. Rasti Belerit është një rast flagrant se si spaku ka marrë përsipër një gjë që nuk duhet ta merrte fare përsipër. Një çështje të mbyllur për procedurë që nga prokuroria e Vlorës. Pra të gjitha këto nuk janë rastësie. Të ishin 10 rastësi që lojnë të gjitha kundër që janë nga kesë politike spaku, nuk mund të qenë rastësi. Unë nuk pretendoj që spaku është, po themi, institucioni që 100% të rasteve vepron me drejtësi apo respekton ligjin. Sikundër nuk do duhet. Sikundër po unë mund të listoj edhe disa raste që unë i konsideroj suksese. Do të bëjë vetëm një pyetje se është një çështje që ju e keni bërë vetë. Keni besim që Rama do hetohet deri në fund për çështjen me Goni Gal? Me çështje kallëzim që ju e keni bërë vetë dhe keni informacion se deri ku kanë arritur? Po kam informacion, më është vendosur detyrimi, prandaj nuk kam folur, më është vendosur detyrimi për të mos dhën informacionin që ka marrë zyrtarisht nga prokuroria, t'jeni të sigurt që në përfundim të atij hetimi në rolin tim si kallëzues do t'i shkoj asaj çështje deri në fund, sepse spaku është vetëm njëra hallk e sistemit që merret me këtë çështje. Po për sa kohë është një çështje në hetim, unë nuk mund të them a priori që unë nuk kam besim, sepse nëse nuk do të kisha besim, nuk do të isha drejtuar spakut. Pra, unë nuk dua të jem kontradiktor në veprimet që unë bëj. Sa kohë unë e kam çuar këtë kallëzim në prokurinë e posaçme, derisa ky hetim të përfundoj, kam detyrimin të pres përfundimin e hetimeve, të nxis zbatimin e ligjit dhe sigurisht të kem edhe besim. Nëse do të shkelet ligjit, do amnistohet Edi Rama. Po nëse dënohet për shembull vetëm Makroneza dhe Dorian Duçka dhe Edi Rama deli pa lagur, atë është drejtësi kjo. Ata mund të mos dënohen se nuk kanë përgjegjësi, përgjegjësinë apo kanë përgjegjësi periferike në raport me Edi Rama në atë çështje. Në atë çështje është drejt për drejti i përfshirë Edi Rama. Jo vetëm në korruptimin e një zyrtarit huaj, duke rënuar në gjykimin tim edhe besimin të institucionet e Shteteve Bashkuara të Amerikës. FBI është nga institucionet më kredibël në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e ka arritur një kryeministër i një vendi të vogël si Shqipëria të deportoj deri në korruptimin e një zyrtari të FBI. Dhe kjo rënon këta amerikanët e Ramës. Kjo rënon, por mos më pyesni mua për amerikanët, unë nuk. Jo, si e shikoni ju, për sa kohë që ky është një njerëz që ka korruptuar, një person ka është lart, si ka mundësi që nuk ka një qëndrim? Qoftë ambasadës këtu sekondë për ministrin. Unë nuk e di nëse ka apo nuk ka. Ajo është një çështje në hetim, ne do duhet presim hetimet, përgjegjësia penale e Edi Ramës është e provuar në atë rast, jo vetëm në korruptimin e McGonigal, por edhe të dhënja e favorit në mënyrë palishme që është vërtetuar dhe nga gjykatat shqiptare, dhe spaku nuk mund t'i fshehë
dokumenta se i ka shkuar dosja, pra sa do të doj me shpëtu Edi Ramën, nuk i fshe do dokumentat, se janë aty dhe janë në dosje. Dhe tjeni cikur për e përsëris, jam i vendosur që asaj çështjet i shkoj deri në fund, sepse ka dhënë edhe favoret palishme pas ndërhyrjes që McGonigal ka bërë për një kompani të caktuar në një tender të caktuar. Dhe kjo provohet nga akuza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po përsëris ka një vendim të dy shkallëve të sistemit gjyqësor shqiptar që thon po, në atë rast është shkelur procedura dhe është dhënë kësaj kompanie në shkelje të ligjit. Por e përsëris, në parim, sa ko i drejtohem, kam detyrimin të nxis zbatojnë ligjit dhe të jap besim. Zoti Bardhi, vendimi final për McGonigal për çështën shqiptare në Amerikë jepet me 16 shkurt. Është pikërisht dita kur televizioni Zotit Rama Top Channel ka njoftuar se sekretari i shtetit e viziton Shqipërinë dhe takon në kryeministin Rama. Po gjenë shtruar, jo? Po në ambasadë? Jo, nuk e përgjenishtruar. Ambasada nuk e ka përgjenishtruar, por ka thënë as nuk e konfirmojmë, as nuk e mohojmë. Ky nuk është përgjenishtrim. E mund të të parasysh sigurisht, por vetëm përgjenishtrim nuk është. Në këtë aspekt, së vizit zyrtare, pra. Në këtë aspekt, jo, vizit zyrtare është për desa vjen sekretari shtetit, por të ndaj aspekt, ditën që drejtësia amerikane dënon zyrtarin e saj të lartë, se një kryeministri, një vendi periferik, i ka korruptuar segmentin më të rëndësishëm të ekzekutivit të saj, sekretari shtetit vjen dhe takon këtë individ. A ju bën përshtypje kë ju personalisht kjo gjë? Së pari që ta komentoj, do duhet të jetë vërtetuar që kjo vizit do të ndodhë. Sa ko ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës as nuk e ka konfirmuar, as nuk e ka mohuaj, unë nuk do të lejoja vetes të bëja një koment mbi një lajm që nuk është konfirmuar zyrtarisht. Së dyti, mund të ketë 1001 arsye që nxisin vizitën e sekretarit amerikan të shtetit në Shqipëri. Dhe sa kohë Edi Rama është në pozicionin e kryeministra, ai nuk respektohet nga institucionet ndërkombëtare, përfshirë këtu dhe sekretarin e shtetit si Edi Rama, por për pozicionin që ai ka në respekt popullit shqiptar dhe të shtetit shqiptar. Dhe në respekt që korruptoi ish drejtuesin e FBI. Shikoj unë, çështja e korruptimit të përsëris është çështje e drejtësisë dhe do duhet pra të çështje të bëhet drejtësi. E përsëris ka përgjegjësi penale të provuar në atë çështje. Sa do të përpiqet të kontrolloj SPAK-un, sa do përpiqet të fusë shkopin nën rrota për monitorime, për mbikëqyrje të SPAK-ut, dokumentat janë aty, faktet janë aty, dhe as nuk fshihen, as nuk mund t'i gris, apo t'i mohoj, cili do qofë pajeres, kur vetë ta hetoja të çështje Edi Rama. Ju ishit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një grup kolegësh. Patë takimi edhe me zotin Escobar në Mosgabo, me foto që kanë parë të postuara. Kur bisedoni me zyrtarët lartë, alat dhe strategjik, ju si deputet të opozitës, a e ngrenin do njërë shqetësimin se qëndrimet tuaja, si deputet të opozitës dhe që jeni absolutisht shumë të interesuar në politikën tuaj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë alatë, jo vetëm alatë strategjik, por bashkëpunëtori më i afërt i Shqipërisë. A e ngrenin do njërë shqetësimin se politikat apo qëndrimet tuaja nuk është problemi se opozitën po eftojnë me ju. Po në sondajit e fundit për e të parë, shqiptarët, sondajit dhe publikuar nga Euronews, për e të parë shqiptarët preferojnë bëjnë për parë Shtetet Bashkuara të Amerikës. A e ngrenin shqetësimin që me qëndrimet tuaja, si që është rastin i McGonigal, që personin që ju ka zhveshur moralisht institucionin më të besuar të shërbave FBI-n, e ju i jepni këtë suport. A e keni ngritur shqetësimin tuaj që, ora çfarë lështyen deri në këtë pikë? Që vërtet ai është kryeministë dhe me ata do të bashkëpunoni do punoni. Por në qeveri kaq të korruptuar ta konsideroni partner në mënyrë të pakushtëzuar. Do pa e lidhur me takimin konkret sepse protokolli diplomatike kërkon që përveç atyre mesazheve që jepen në mënyrë publike bisedat në takime të këtij niveli mbeten konfidenciale dhe unë nuk dua sigurisht të them diskutime që janë bërë, por sigurisht që në parim si deputeti opozitës, si kryetari i grupit parlamentar, në çdo kontakt që kam me faktorin ndërkombëtar, shpreh shqetësimet e mia lidhur me qeverisjen e Edi Ramës. Dhe dua të siguroj që pohimi
i secilit prej partnerëve tan ndërkombëtar, ka qenë dhe mbetet që ata nuk kanë partneritet me Edi Ramën apo me Partinë Socialiste, nuk kanë partneritet me asnjë individ apo me asnjë parti politike, partneriteti i tyre është me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar. Prandaj dhe cili do që don të nxis tezën që Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Bashkimi Evropian ka një luft me opozitën apo ka një inat me opozitën apo mbështesin Edi Ramën, absolutisht pohojnë një të pavërtet të madhe. Askush nuk ka asnjë luftë me opozitën, as Shtetet Bashkuara të Amerikës, as Bashkimi Evropian, askush nuk mbështet Edi Ramën apo Partinë Socialiste, mbështesin Shqipërinë, mirëpo detyra për sparit mbajtur përgjegjës, një kryeministër që ke qeveris vendin, dhe s'dyti për mbajtur përgjegjës penalisht një kryeministër që shke ligjin apo kryen afera korruptive, në rastin e parë është përgjegjësi e popullit shqiptar, në rastin e dytë është përgjegjësi e institucioneve të drejtësisë shqiptare. Partnerët janë këtu për të ndihmuar Shqipërinë dhe popullin shqiptar për të ecur përpara dhe nuk janë për të mbështetur njërën palë apo për të sulmuar palën tjetër. Dhe këtë e kam në unison të konfirmuar, përveç se ndjesi personale nga takime, po e kam të konfirmuar drejt për drejtin nga secili për partnerëve me cilët unë jam në ambasadat në Shqipëri, jo vetëm me që jemi në këtë temë. Përderisa nuk janë, nuk mbrojnë qeverinë, nuk përgdhelin qeverinë dhe njohin këto shtat, ju pse kanë heshtur ambasadat në Shqipëri, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë ambasada e SBA-ve në Shqipëri, për sa kohë që opozita ka 3 muaj e pak më shumë që është në këtë situatë në parlament, kryeministri kalon ligjet për 2 minuta që nuk është një situatë ose panorame një shteti demokratik dhe normal, ndërkohë që ne aspirojmë të shkojmë në Bashkimin Evropian, por ndërkohë ka një heshtje totale dhe kanë bërë vetëm një reagim tikut e para 2 javëve duke thënë që duhet i kthehet parlamenti jetesa normale. Në fakt kanë bërë edhe një reagim diku nëse zgaboj në muajin nëntor, ku kanë kërkuar jo vetëm rikthimin në normalitet të parlamentit apo bërjen funksional të parlamentit, po kanë nënvizuar eksaktësisht atë që më fa kërkon opozita, që parlamenti të kryer rolin e kontrollit ndaj ekzekutivit. Do duhet kuptojmë që roli i përfaqësive diplomatike në vendin tonë nuk është të bëj arbitrin mes majorancës. Dikur e kam bërë, sepse ka qenë vetmja valvul që e vinte kryeministrin Edi Ramën se kryeministrat e tjerë detyronte të negocionte me opozitën, sidomos kur është njëri shumë i fuqishëm që ka shumë pushtet. Sepse ndërkombëtarët ju kanë ulur në tryeza për ndryshe. Dhe keni të sigurt që kanë bërë. Keni të sigurt që kanë bërë çdo përpjekje dhe vazhdojnë të bëjnë çdo përpjekje edhe për zgjidhjen e krizës aktuale. Por roli dhe misioni fillestar i tyre, i përfaqësive diplomatike këtu, nuk është të zgjidhin krizat mes majorancës dhe opozitës. Sigurisht si partner tan, si miq tan, kanë, po themi, mundësin apo i lejojnë vetes të na këshillojnë apo të tregojnë se si është rruga, si ata e mendojnë që Shqipëria do duhet të eci përpara. Po nuk është misioni tyre kryesor, po misioni tyre kryesor të zgjidhin kush ka të drejtë, majoranca apo opozita. Bardhi, po. Kjo që thonë ju kush do të ishte? Po. Dhe sigurisht që ata kur i pyet konkretisht parimin të citojnë. Problemi është si është. Pak më parë, edhe juve të pranuat, Erjon Velia dhe Edi Rama duhet të ishin në hetim për inscenatorët. Janë në shkelje flagrante. Parcelizimi i dosjes së inscenatorëve që duhet të ishte një dosje një grupi struktural kriminal nga SPAKU e ka dëmtuar hetimin. Në gjykimin tim po. Po, çështja me Gonigal tashmë është qartë që ky njeri duhet të ishte marrë në hetim me kohë. Çështja e sterilizimit të Ilir Beqit që preashtohet. Por ne nuk e dim nëse po hetohet apo jo. Po është preashtuar nga hetimi vetëm gjykata e këtij mbrapsht, është një rast tjetër. Dy herë, jo një. Po, tjetër flagrant. Rasti i vllajt kryeministrit, të cilët ju thatë përveç me sigurisht që i ka edhe SPAKU, atë duhet kishte filluar hetimin, është një rast tjetër. Patjetër, sa ka një rast tjetër flagrant. Ai çfarë kemi transmetuar ne rasti i ekoparkut ku është direkt firma e Edi Ramës, që prokurimin e hapur e shbon për t'ia dhënë një familjar e tij me firmën e tij, 19 milion euro, është një rast flagrant. Dhe ata që janë sponsorizuar shumë për reformën e drejtësi, në veçantë Shtetet Bashkuara të Amerikës, profesorët kryesorë të tyre në Tiranë, në krah të Altin Dumajit, para ditës në shkollë, në shkollë thotë, SPAK është një mrekulli që i ka ndodhur Shqipërisë. Cila është mrekulli? Ndërkohë, ta mbaroj. Ndërkohë që kryetari i opozitës, siç dhe ju thatë,
duke shkelur çdo procedurë me atë në arrest. Dhe lideri i mazhorancës, numri 2 i kësaj mazhorancë, kryetari i bashkisë Veliaj, ministrat e tjerë pafund, i vllai i tij, nuk hetohen djanë të lirë. Ku është mrekullia dhe ku këta që kanë kaq parë i morë saqë deklarohen? Veprimet janë njëra anë dhe citimet parimore janë ana tjetër. Deri në këtë moment, ajo që çfarë po duket është se SPAK nuk është mrekullia që ndodhi, por është mrekullia që po ndalon rotacionin. Duke shkel çdo procedurë, sulmon opozitën dhe shefin e mazhorancës që mund ta kishte të hetuar, të akuzuar pafundësisht, deri tani është i palau. Tani unë nuk kam ndërmend të komentoj çfarë ka thënë, nëse zgaboj ka thënë Uisner. Po nuk e kam fitur, kam përshtive e ka thënë një këshëtar ligjor, po këtë çështje, dhe sigurisht që ai ka një vlerësim të tim për sa kohë e bën këtë koment. Unë vlerësimet e mia për SPAK-un i thashtë, kam qëndrimin tim të pandikuar nga asnjë rrethan tjetër. Në parim do duhet gjithë ta nxisim të zbatoj ligjin, sa herë që të shkeli ligjin, është detyrë e jona si politikan, po mbi gjitha e opinionit publik, që ta kritikoj në qëllim të rikthimit brenda shinave të ligjit. Kam një kështu, ju thatë që nuk është detyre e ndërkombëtarëve të merren me këto çështje. Nuk kanë si mision primar, thash, pa diskutim që kanë kontribuar në zgjidhjen e krizave politike në Shqipëri. Kjo është normal, që ata mund mos merren, por ne praktikën e kemi që me aleatët tam, me këta aleatët perëndimorë, nuk ishin ndryshe nga Kina dhe nga Rusia, kundërshton perëndimi. Që ndërton aleancën mbi disa vlera. Absolut. Me vlera demokratike të cilat reindajnë me një tjetrin, ata besojnë dhe ne besojnë. Dhe ata kanë bërë të vazhdimisht, ashtu si që bënë kur shpallën Berisha në Ngrata, që kërkuan që ne shpallën në Ngrata, Berisha të largohet. Tani, ata e kanë bërë, pra rasti është që ata e kanë bërë. Rasti është që ata kanë përshëndetur Edi Ramën për mandatin e tretë, kur ende nuk ishte mbaruar numërimi i votave. Në këto raste, edhe me deklaratat që kanë bërë që ju i përmendët për parlamentin tani që opozita duhet këtë hapësirë për të kontrolluar qeverinë e tjera. Në këto raste, ata e pas kanë bërë pjesërisht një detyr të tillë, ose po temi, jo detyr, po një mision të përzgjedhur nga ta vetë për të bërë. Pa tjetër. Por nuk e kanë çuar aty ku duhet. Jo, pra, jo mision ndërhyrja në punën e një shteti tjetër, sa ju është ndërhyrja. Ajo ndërhyrje është një ndërhyrje e mirë kuptuar dhe e mirë pritur bile, sepse ne kemi falur sovranitet, sepse duam të integrohemi në atë bashkësi, jemi bashkë. Dhe nuk ka asnjë problem që ka ndërhyrur. Problemi është që kjo ndërhyrje duket e gabuar. Që kjo ndërhyrje e vë presionin vazhdimisht mbi opozitën, nuk e vë presionin mbi Edi Rama. Zakonisht. Që kjo ndërhyrje i mbyll syt, që kjo ndërhyrje i mbyll syt kur Edi Rama vjen zgjedhjet dhe blen votat dhe i hap syt sapo opozita i vë flagën parlamentit. Kjo ndërhyrje pra është e orientuar keq. A mos është kjo e lobuar? A mos është kjo e korruptuar, siç kemi rastin me Gonigarin? Apo është në influencë tjetër? Kjo është këtu, këtë nuk e dim. Problemi është ne kryqëzim sot është ndërhyrja ndërkombëtare, ndryshe nga herët e tjera që përmendi Ambrozia, është në përkundër demokracisë në Shqipëri, jo pro demokracisë në Shqipëri. Ky është gjykimi juaj, unë në dytën e fundit tas. Po, unë mendoj që ka patur deklarata edhe më të rënda ndaj Partisë Demokratike, mbani mend kuadri në gjatë reformës në drejtësi ka pas një goditje të vazhdueshme ndaj Partisë Demokratike. Edhe pse në fakt teza tona apo shqetësimet tona mbi reformën drejtësik u konfirmuan më vonë nga Komisioni i Venecias, një strukturë tërësisht ndërkombëtare, profesionale, e paanshme dhe e pavarur. Mirë, po unë kam gjykuar dhe gjykoj që secili prej partnerëve mban atë qëndrim që gjykon që është më i drejtë në moment të caktuar. Sikundër, si kudo në qëndrimin tonë dhe qëndrimin e tyre, pastaj që nuk është. Nuk kemi pse u kusim. Unë mendoj, jo nuk kursej asgjë. Jam kreti hapur në bisedat edhe në takimet që bëj me secilin prej tyre, po unë besoj që Partia Demokratike dhe opozita ka nevojë të ketë në krah partnerët tan strategjik. Pra, edhe kur ne gabojmë, apo edhe ku ne gjykojmë që ata gabojmë, si miq dhe si partner, do duhet t'ia themi njëri tjetrit në sy. Po kam ndjenjë thonë që po gabon. Po, për të ndihmuar në zgjidhje dhe sigurisht edhe për të qartësuar informacionin, sepse ka vetëm një fjalëçim, sepse ka edhe një gjë Anton. Ne nuk kemi mekanizma që ka qeveria për dezinformim apo për informim.
të partnerëve ndërkombëtar. Dhe sigurisht që ata janë po themi njerëz që marrin atë informacion që marrin dhe sigurisht që për çështje të caktuara kanë nevojë edhe të sqarohen. E rëndësishme është që sqarimi të jetë sy më sy dhe i vërtet, pa asnjë përulje apo shenjë kompleksi. Sa herë un kam gjykuar që një qëndrim i caktuar nuk ka qenë i drejtë, jesh i sigurt që nuk e kam thënë publikisht sepse nuk kam asnjë betejë me ta, përsëris janë miq tan, janë partnerët tan, e kanë ndihmuar Shqipërinë dhe popullin shqiptar në momentet më të vështira, por çfarë kam patur si qëndrime apo vlerësimet mia, t'jeni sigurt që ja kam thënë. Por dua ta përsëris sepse jemi duke kontribuar në ngritjen e tezës gabuar që e demotivon popullin opozitar. Nuk ka një mbështetje të faktorit ndërkombëtar ndaj Edi Ramës apo Partisë Socialiste. Ka një mbështetje ndaj Shqipërisë dhe popullit shqiptar dhe nuk ka asnjë luftë të tyre me opozitën apo edhe me partinë. Po tani zoti Bardhi kur e dëgjoj bashkimin evropian që thon Shqipëria ka bërë shumë progres në këtë situatë, si mos ta vendos si mbështetje. Shqipëria ka bërë shumë progres në demokraci, ku ka bërë progres? Ne kemi parlament, kemi 3 muaj gjysmë. Nuk është kjo mbështetje për qeveri, patjetër që është mbështetje për qeveri. Ne kemi lexuar raport progresin. Një fjali për opozitën. Një fjali është ajo. Raportin ti ke mund të kesh lexuar një fjali, më lejo ta them këtë. Për herë të parë që ka ndërkombëtarët. Për herë të parë. Në gjithë 2 vitet herë të parë në progres raport, nuk ishte ka bërë progres. Ishte progres i moderuar, një progres i vogël, pra gjithmonë kishte, po themi, kritika ndaj ecurisë së Shqipërisë në atë rrugtim. Dhe do duhet jemi të vërtet. Dhe përsëris, dhe e kam edhe lutje, nuk do duhet të nxisim tezën sepse demotivohet në mënyrë të padrejtë. Jo, duhet të themi njerëzve të vërtetë, se nuk është për të nxitur tezën, zoti Bardhi. Ju duhet ta shikoni të vërtetë, nuk është luftë me ndërkombëtarët. Është a ka një mbështetje për Edi Ramën, a preferon më shumë Ramën apo faktorin ndërkombëtar me opozitën? Nuk ka asnjë. Ju shikoni juve apo Edi Ramën? Nuk është çështje qytetarët shqiptar kanë dhe Shqipërinë. Mos i thoni opozitarëve që SBA Aja, apo BE-ja, apo partnerën ndërkombëtar e kanë luftën me ju, nuk kanë luftën me opozitarët. Nuk po themi që kanë luftën me ju. Nuk po themi, po themi apo për KZ-jen ndërkombëtar, sot në Shqipëri Edi Rama po bën për KZ-jen. Nuk po flasim për asnjë nga gjërat që po ndodh sot në Shqipëri. Edi Rama. Dhe po lajm gojën me dy fjali raporti, po kjo është e vërteta. Tani kjo nuk është sulm për opozitën. Kjo është për të njohur si nuk e përlirëkuar sot të barit llogarit për çdo raport e faktorit. Jo, nuk e kam vetëm tek ajo, e kam unë e konsideroj shumë të rrezikshme për qytetarët shqiptarë, po mbi gjitha për opozitarët në vend që ne t'i japim një informacion të rrem, sikur faktori ndërkombëtar mbështet Edi Ramën. Jo, qytetarët është rrezikshme të gënjehen, të gënjehen veten. Ti pak më konkret. Është absolutisht më rëndësishme të thuhet të vërteta se sa ti mbash me shpresë. Faktori ndërkombëtar i ka latë shqiptarë dhe jo qeverisë apo opozitën. Nga 2013 deri nga 2012 deri më sot, 60% shqiptarëve kanë ikur. Po i ka lart mund të ketë, po i kanë në Europë, si kanë në Shqipëri. Është vërtet, qëndron po. Në këtë aspekt, e para kjo. E dyta. Faktori ndërkombëtar, për të qenë korrekt, kur ka qenë shqetësuar për demokraci dhe ka qenë shqetësuar për për vendet që i ka lart, kur qeveritë e tyre kanë shkel, çdo standard kanë reaguar. Deri më sot nuk ose po reagojnë. Flasim atë që është. Është edhe gjendja e opozitës. Pa tjetër. Por faktori ndërkombëtar ka shkuar edhe shumë për te. Për shembull, në qofse në 2021 ishin në faktori ndërkombëtar, një pjesë e saj, ju thoshte opozitës që ose largojnë Celebration ose do hani bar, sot edhe Gazbardhi vet është i gatshëm në kuptimin figurativ të hajë bar, por për përjashtime dhe për bashkëpunimin nuk është më nuk përjashton askënd. Se po flasim për një faktor ndërkombëtar që vjen tek Selio, e opozitës e thot, po se tregu atë do hani bar. Ndërkohë që kryeministri me vllajin, me vajzën, me gjithçka është i kapur në krim dhe korrupsion dhe urohet pa mbaruar zgjedhjet. Pra, tu thua shqiptarëve që faktori ndërkombëtar nuk po e mbështet Ramën, ose s'ka mbështetur deri më sot, jemi të pavërtetë. Dhe unë mendoj që edhe opozitën vetë më shumë e dëmton e pavërteta se sa tu thua është vërtetë. Sigurisht që secili ka të vërtetën e tij. Unë jam duke pohuar atë ndjesi që unë atë si do të pyesin si do të pyesë shqiptarët në mënyrë krejt konkrete. Okej. Okay. Është Gazbardhi sot pavarësisht të kërkon një aleancë strategjike, është një përkras SBA-ve në Shqipëri.
Është Partia Demokratike dhe çdo Partia Demokratike. Çdo opozitar. Është i gatshëm Gazmend Bardhi sot të haj barë. Jo, unë nuk jam i gatshëm të haj barë dhe nuk mendoj që ne do ham barë. Sigurisht që siç unë e kam lexuar po themi atë qëndrim në atë kohë Shtetet Bashkuara të Amerikës, objektivi ka qenë për të forcuar Partinë Demokratike. Koha tregoi që në fakt Partia Demokratike u copzua, u dopsua, opozita u dopsua dhe unë gjykoj që secili prej nesh do duhet të ndryshoj spari strategji, s'dyti të rikonceptoj atë që ka perceptuar apo atë që ka besuar në një moment të caktuar dhe të bëj gjitha përpjeket jo për të hëngër barë, po për të çuar Edi Ramën që të haj barë se ka hëngër mjaftushëm gjakun, djersën, mundin dhe parat e qytetarëve shqiptar në 11 vite keqeverisje të Shqipërisë. Para se të kalojmë vetëm tek opozita, edhe një pyetje për këtë gjë. Ju ishit amiku takuat me zotin Escobar. Zëra mediatik të zotit Rama kanë deklaruar se zoti Escobar ju ka kërkuar të mos bashkëpunoni me Sali Berisha, ndërkohë që ju kur u kthyet e shtuat bashkëpunimin, madje shkuat edhe poshtë balkonit bashkë me militantët të opozitës. Është e vërtetë që u është kërkuar të mos bashkëpunonim me Sali Berisha? E ri përsëris, takimet të ati nivelit dhe dua mirëkuptimin tuaj në këtë drejtim, protokolli diplomatik e tyre takimeve nuk mundëson për te i atyre deklaratave publike që palët kanë bërë, informacione mbi diskutimet konfidenciale që janë bërë. Një gjë kam në veprimtarin time politike. Unë kam bërë dhe bëj gjithmonë vetëm gjëra që i besoj vetë. Pra kur unë besoj që një gjë është e drejtë dhe është e vetmja rrugë apo hapësirë që unë kam përpara, pa diskutim ndjek atë rrugë. Dhe kjo nuk ka, kështu ka ndodhur, edhe ku kam qenë betejë me zotin Berisha, kam besuar ato betejë që po bëja një betejë për ta bërë Partinë Demokratike më të mirë. Dhe në momentin ku kam kuptuar e para që disa individ brenda PD-s po e keq përdornin për interesa personale atë betejë, po mbi gjitha që po dobësohej Partia Demokratike dhe po dobësohej opozita në Shqipëri, pa diskutim që kam ndryshuar qëndrim, kam ripërshtatur qëndrimin tim, sepse kisha hyrë në një betejë për ta bërë PD-n më të mirë. Dhe sot jam në një përpjekje për ta bërë PD-n më të mirë. Dhe gjykoj që sa kohë shumica dërmuese anëtarëve të partisë besojnë ndryshe nga mua se kush duhet ta drejtojë partinë apo se si do duhet të jetë drejtimi që do të marrë Partia Demokratike, unë mund të kryej absolutisht mendimin dhe qëndrimin tim, por jam i detyruar të ndjek shumicën e anëtarësisë të partisë. Dhe jo të kem, do të kthehem aty më parë. Dhe jo të kthehem në të kundërt të shumicës së anëtarëve të partisë. Do duhet gjithë bashkë shumica anëtarëve të partisë, një pjesë që mendon ndryshe nga kjo shumicë, që koha mas 10 apo 15 viteve mund t'jap të drejtë. Por në këtë moment situata është kjo që është dhe ne do duhet ndërtojmë gjithë bashkë sa ko qëllimin e kemi të përbashkët, që është forcimi i Partisë Demokratike dhe fitoria e zgjedhjeve përballë kundërshtarit tonë politik Edi Rama, do duhet ndërtojmë gjithë bashkë strategjinë se si kjo bëhet e mundur. Pa patur, po themi, mundësim për bërë filozofi, apo për thënë, më e mira do ishte kjo, apo kjo zgjidhja që mendoju në është më e mira në këtë moment, apo në atë moment. Gjithë do donim më të mirën, por sa ko kushtet janë të tila, do duhet bësh më të mirën mbi kushtet ku është situata politike. Tani, ata që shkua tek rrugica e banesës së Berishës, se zgjodhët vetë atë rrugë, apo ju shtynë mbështetësit? Kjo ka zero. Sepse u interpretua jo, po për të folur se është shumë e rëndësishme se pasaj interpretojmë është i vërtet bashkimi i Partisë Demokratike, apo ishte diçka imponuar dhe shtynë nga mbështetësit? Në ka një merit, zoti Berishat, të pak të në raport me mua që kur nuk më ka kërkuar mbështetje për çështje të tij personale. Madje është kujdesur në grup parlamentar që secilit prej nesh t'i japi mesazhin që betejë ime personale është betejë ime personale dhe unë atë e bëj vetë. Ndërkohë që betejë e çdo opozitari ku përfshihet pa diskutim në atë betejë me rol kryesor edhe zoti Berisha është përballimi me regjimin e Edi Ramës, që kështu bashkimi nuk ka lidhje me mbështetjen apo solidaritetin. Akti është interpretuar shumë. Ishte një akt që ju e kishit menduar që ta bënit atë nat apo në një farë mënyrë ju kanë shtyrë mbështetjen e PD-s. Dua të sqaroj që unë sapo isha kthyer nga shtetet
Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk kisha patur mundësi dhe pse kishim shkëmbyer dhe për efekt ore me kolegë brenda grupit të kisha dini dhe për protestin që ishte thirrur përpara parlamentit. Jam informuar të hënën mbi këtë çështje dhe kemi vendosur gjithë si grup që ne do të marrim pjesë në protest. Protesta kishte një skenar të caktuar, nuk kisha unë organizator i protestës, do unë kam ndjekur skenarin e protestës duke respektuar absolutisht vullnetin e atyre qytetarëve që kishin dalë aty për të mbështetur opozitën, për të mbështetur kauzën tonë në parlament, por sigurisht në të drejtën e tyre dhe për të solidarizuar me një padrejtësi që vlerësojnë secili prej tyre që i bëhet liderit historik të Partisë Demokratike. E kam thënë edhe më parë publikisht. Për Gazmend Bardhin, aty ku do jenë qytetarët opozitarë në protestë, do duhet jem dhe unë sepse jam opozitar. Pavarësisht se për një çështje të caktuar, për një çështje të caktuar, unë dhe dikush tjetër mundaj mendime të ndryshme, sako protestohet dhe sako protestohet për një gjë që secili e mendon ashtu siç e mendon, unë do të jem krah qytetarëve. Duke u ndjekur një sekond, duke u ndjekur Lulzim Basha, ju shpërndan këtë mesazh tek stafi i ngushtë, jo për emisionin, po sigurisht që këta që janë afër Bashës gjithmonë luajnë me shumë porta. Basha ndërtor me shumë gjasa është ngjum. Jo, jo, shpërndan këtë mesazh, por këta që janë afër Bashës gjithmonë luajnë me dy porta dhe është ma e nisin. Mirëmbrëma, ky është mesazh që ka dërguar Basha sot. Mos harxhoni kohë për të ndjekur Bardhin. Në Kosovë, në këtë moment sa po ulën katër avionë luftrak të teknologjisë së lartë amerikane. Vizita po përgatitet, lajme të bukura do kemi, lajme të hidhura për foltorën. Kjo është mesazhi që Lulzim Basha. Çdo gjë që shkon në favor të nëse është i vërtetë, se unë sinqerisht nuk do ta besoja që ka një demokrat që mund shpërndajë një mesazh të tillë. Kjo tregon edhe provon edhe një herë që ne demokratë opozitarët jemi në përballje me Edi Ramën dhe çdo lajm i mirë për Edi Ramën është lajm i keq për opozitën. Ka disa të tjerë që lajmet e mira për Edi Ramën konsiderojmë lajmet shkëlqyera për veten e tyre. Duke deri në kufitet pa besueshmes, por nuk më bën fare çudi sepse shikoj që më së shumti ekzaltohen ku diçka jo e mirë, që në fakt nuk godet një individ caktuar apo një grupim të caktuar, godet popullin opozitar, ato qytetarë që besojnë te ky individ apo te ky grupim politik opozitar. Ka një ekzaltim më të madh tek zoti Basha dhe rrethi i vogël i njerëzve pranë tij, sesa tek kundërshtari jo natyral i që është Partia Socialiste. Prandaj kam thënë edhe më parë, do duhet të ndryshojnë objektiv. Kanë marrë mandat nga populli opozitar, duhet i shërbejmë popullit opozitar. Dhe këtu e mbyll diskutimin për zotin Basha sepse harxojmë një kohë. Jo, një sekond. Jo, një pyetje mandat, kanë mandat ndërkohë që zoti Basha para 2 ditësh tha, për të qenë korrekt, nuk është se e ndjek, po e shpreh. Por mua flasin për zotin Basha se unë nuk kam asnjë problem, por realisht harxojmë kohë në kohë. Tha për ju që dhe për deputet, a di që shkuat tek rrugica e zotit Berisha që ata nuk kanë asnjë votë, nuk janë deputetë opozitës dhe ata janë në listë vetëm prej meje. Ashtu është, po. Ashtu është. Ashtu është. Po, a vlen të komentohet kjo tani? Do me thënë Lulzim Basha është i vetmi individ që mendon që 630.000 vota që mori PD-ja i ka marrë Lulzim Basha. Në fakt 10.000 vota ka marrë zoti Basha nga 150.000 që kishte në votues në të opozitës në qarkun e Tiranës. Ato janë vota gjaku, djerëse, mundi, sakrifice të antarëve të partisë në radhë parë, strukturave të Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë, të deputetëve dhe ekipit që ishte në fushat dhe më në fund të zotit Basha. E kam thënë edhe më parë në studio televizive, kam qenë 4 muaj në Elbasan dhe zoti Basha më ka marrë 3 herë në telefon gjithsej gjatë fushatës sepse kisha një nga qarqet, s'dua të them më i vështiri se do duket sikur po mburr punën time, por realisht nga qarqet më të vështira në Shqipëri. Kryetari i partisë time më ka marrë vetëm 3 herë në telefon. Që kështu zoti Basha vazhdoi të mburret për vota dhe mbështetje, vota dhe mbështetje tregohet në zgjedhje. Dikur ka patur në krah gjithë këtë ekip që sot e ka kundër dhe që e nënvlerëson, shumë shpejt do të përballet në gara elektorale dhe do shohim se sa vota apo mbështetje popullore ka Lulzim Basha. Zoti Bardhi, një pyetje të fundit për Bashën. Ju nisët në një farë mënyrë një luftë në parlament, edhe
niset një lloj denoncimi për zotin Basha për çështjen e kullave, por pastaj duket sikur u tërhoqët, sikur i that ishte vetëm një mesazh, tha që ai ka marr dy katë, një nga kullat më të shtrenjta të Tiranës, por pastaj e lat me kash, nuk e përmendet këtë çështje. Po publikuam ne atë, ndonjë faturat. Ça do ta, sipas njëra kam përmend sa herë ka është po themi e ka mohuar apo ka zbukuruar atë çështje, e kam ftuar se fillimisht ta shpifje. Pastaj thash me fatura të rregullta, me transaksione të rregullta e me rall, e kam ftuar dhe e kam nxitur që nëse kozëron shpifje ti drejtohet gjykatës. Besoj që edhe sot po ta pyesni zotin Basha, ajo është një çështje, nuk ka qenë denoncim. Pra ka qenë një pohim i vërtet, pra ka qenë një e vërtet e thënë që zoti Basha edhe sot nuk e ka mohuar. Sikundër është aty, domethënë nuk fshihet dot dy katë kull. Sa do të përpiqesh me fjalë bukra, nuk i fut dot në xhep. Janë aty ata dhe denoncim është kur ti nuk e provon apo thua diçka për cilën ke informacione apo indicie. Ato media ka publikuar dokumenta dhe sa kanë publikuar dokumentat, unë nuk kam çfarë të vazhdoj më me atë çështje. Anton. Sa dy luftanie e parë, do një problemi është nëse ndryshon. Ata ruajnë edhe luftaniet edhe avionët. E kanë këtë merit. Prandaj bëhet propozimin për 5 milionë euro për Kosovën. Tani është ai është bërë lider global rajonal, si thamë, prandaj do bashkëpunojmë me Roma. Te PD-ja, thamë, po, do kemi edhe te PD-ja ndërkohë. Por më mirë shkojmë pak në hapësirë publicitare dhe kthehemi pastaj vetëm propozitin tek PD-ja. Publicitet kthehemi pas pak për bashkimin e opozitës. Ka ndodhë, do ndodhë, apo s'do ndodhë?
Jemi kthyer në pjesën e dytë, do flasim për PD-n dhe opozitën bashkimin e saj. Abelekaj. Jo, për të çështjen e bashkimit në radhë të parë ne shpresojmë që të marrim në një gjë të re, në një informacion nga kryetari i grupit, nga këto diskutimet jo transparente, por ajo që transparente, të janë diskutimet tona janë tonë, çdo mbledhje jona në grup për fatin ton të keq, po them, po për fatin e mirë të opinionit publik, zbardhet nga media në kohë reale. Madje sa në erë na ka futur konflikt brenda se kush i nxjerr informacionet apo diskutimet që ne bëjmë. Pra nuk ka asnjë diskutim jo. Po kush i bën me gazetar, nuk kuptoj pse bën shumë. E kanë vlerësuar dhe ato si mundësi. Ideja është kjo që bashkimi i Partisë Demokratike i grupimeve tuaja duhet të ishte një proces. Po. Besoj që duhet të jetë një proces. Po. Si rjedhim nuk mund të mos jetë transparent. Bisedimet, kudo vendimet që do merren ose që janë marrë ose faza ku ndodhet tani. Pra kemi të bëjmë një proces i cili po ta shohësh në funksion të zgjedhjeve të 2025-s, është një proces shumë i ngadalt. S'ka shumë kohë për të bërë. Nëse në ver Partia Demokratike nuk është e bashkuar në një proces ku gjithë përfshirës, të gjithë anëtarëve të partisë, jo vetëm të deputetëve, të janë krijuar dhe strukturat e gatshme që pastaj të filloni të bëni të zgjini degët deputetët e tjerë etj. Atëherë u jeni shumë vonë. Pra, ajo do thosha unë njëherë, para duhet të jeni proceset duhet të jetë sa më transparent, dhe e dyta është pak vonë. Spari dhe parimet ne nuk i dim se cilat janë, po s'u bë disa parime, është kot që bëhet. Unë besoj që parimi bazë do duhet të jetë që si cili për nesh vion besoj për çështjet e caktuara atë që ka besuar deri dje, pra po ju, pa ju imponuar në mendim njëri tjetri, po duke bashkuar forcat si një parti e vetme, si një struktur e unifikuar partiake dhe me detyrat e qarta për se cilin në një mision përbashkët. Të futemi në betej dhe të fitojmë zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme të vitit të ardhshëm. Të siguroj që gjitha çështjet që ju folët, e para njërë nuk është një proces, po themi që ka nevoj për diskutimet gjata me radhë. Sigurisht që ne në çdo mbledhje të grupit parlamentar, aty është përqendruar i gjithë diskutimi, duke qenë se është sigurisht edhe një pjesë e rëndësishme e elitës Partisë Demokratike. Diskutojmë mbledhje pas mbledhjes me një qëllim vetëm, kush është rruga apo zgjidhja më e mirë. Nuk ka një proces sepse nuk kemi asgjë për të ndarë enton, për vetë se përgjegjësisë që kemi në raport me demokratët, në raport me antarët e partisë. Dua të siguroj vetëm diçka, që besoj bien dakord që grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe opozita në tërsi në parlament është bashkuar, pra shumë pak kolegë kanë ngelur jashtë këtij bashkimi. Sot dëgjova zotin Basha që thoshte ne duhet ulemi për të bashkëpunuar edhe për të kështu bashkërënduar veprimet tona. Në fakt të kemi bërë ne nga 5 shtatori, me ullur gjithë në një tryezë, për çështjet caktuara e kemi parë njëri tjetrin sy dhe unë kam menduar ndryshe, zoti Berisha ka menduar ndryshe, por kemi rakorduar për çështje që janë të përbashkëta dhe për cilat ndajmë njëtin qëndrim. Pra në pas 6 muajsh, zoti Basha ishte kujtuar që kjo ishte rruga e duhur, edhe pse deri tani e kishte kritikuar. Por aq pak kolegë sa kanë mbetur jashtë këtij formacioni, mund të them që kanë zero efekt në atë që mund të konsiderohet bashkimi i grupit parlamentar dhe bashkimi i opozitës. I njëjti proces bashkimi do të ndodh, ka ndodhur, po ndodh në Partinë Demokratike, por dhe në gjithë frontin e përbashkët opozitar. Si ndodh kjo për shkakun të strukturat kur grupimi Berishës ka bërë zgjedhje? Kjo është ka bërë primare, ka zgjedhur këshillin kombëtar, ka zgjedhur kryesinjë, shumë e rëndësishme. Ja, do ta shpjegoj. Sepse pastaj fillojnë përplasjet. Kjo është e rëndësishme nëse pozicionet i shikon si privilegj. Nëse pozicionet i shikon si përgjegjësi, ne kemi nevojë për sa më shumë njerëz që të marrin përgjegjësi. Që kështu, kjo është problemi më i vogël që ka, qoftë unë, qoftë zoti Berisha, qoftë kolegët që janë arrestuar krah meje, apo qoftë kolegët që janë arrestuar krah zotit Berisha. Nëse pozicionet, secili për nesh, i shikon si përgjegjësi,
Sa më shumë të jenë të përfshirë, aq më mirë do të bëhet puna. Nëse pastaj i shikon si privilegje, apo si karrige nga cilat vinë privilegje, do dalë dhe aty, vinë privilegje pa diskutim që do thushë po si do ndahet kjo, po kush do ta marrë këtë, po kush do. Nuk kemi që janë bërë, nuk kemi diskutime të tilla. Ai njëf një zgjedhje që janë bërë nga ky grupim në Partinë Demokratike në këtë rast. Unë jo vullnetin e antarëve të partisë. Jam i gatshëm, kam qenë i gatshëm për të marrë çfarëdo lloj përgjegjësie pune në Partinë Demokratike, nuk kam patur nevojë për tituj, nuk kam bërë ndonjëherë betejë për tituj, kam bërë betejë për atë që është interesi i demokratëve, po mbi gjitha përgjegjësia jonë për t'i kthyer me punë, mundi dhe sakrificë që kanë bërë. Vullnetin e tyre për kryetarin e Partisë Demokratike. Jo vullnetin e antarëve partisë për çfarëdo lloj çështje, edhe nëse Gazmend Bardhi mendon ndryshe. Do ishte absurditet që kur ti certifikon her pas here se kush është vullneti i shumicës së antarëve, pavarësisht nuk përputhet me mendimin tënd, ti të vazhdosh dhe të hiqesh një gjë që nuk je. Pra e njihni se Liberishën si kryetar të PD-s. Është absurde, po nuk është çështje e njoh apo nuk e njoh. Ju lutem tani mos jemi përgjigje të ndërkombëtar. Po e njihni apo jo sa Liberishën? Njohja apo nuk njohja është qendrim personal. Në politikë. Zoti Bardhi, ju ju ka njohur grupimi tjetër, grupimi Berisha, po them si kryetar të grupit parlamentar. Pse më kanë njohur? Ju kanë njohur. Sepse shumica e kolegëve më kanë votuar. Po them, shumica antarëve kanë shprehur një vullnet. Kush jam unë që e njoh apo nuk e njoh? Unë mund të kem mendim krejtësisht të kundërt, por respektoj vullnetin e antarëve të partisë dhe shumicës së partisë. Ndryshe vetëm i fjalicim. Ndryshe pastaj kthehet sikur unë jam i mbi natyrshëm dhe nëse dikush është kryetar apo dikush është një strukturë e caktuar politike varet nga vullneti im. Jo, unë në parti pavarësisht se kam një pozicion të lartë drejtues, në caktimin e pozicioneve brenda partisë kam një votë si çdo antar i thjesht i partisë demokratike. Tani për këtë pjesë keni qenë më qartë se asnjëherë të paktën deri më sot. Pyetja në vazhdim është kur do shkoni në selinë e partisë demokratike? S'kemi patur asnjë pengesë për të shkuar në seli. Disa prej kolegëve, po them diçka, disa prej kolegëve kur ne nisemi për në kuvend, nuk kam një vend caktuar ku shkoj përpara për të pirë kafen. Disa kolegë e kanë rutinë që shkojnë dhe e pinë kafen para nisjes për seancën plenare në selinë e Partisë Demokratike. Pra asnjëri prej nesh nuk ka patur, ajo selia e Partisë Demokratike. Dhe si rregull është shtëpia e secilit që ndjehet demokrat apo është demokrat. Pra nuk kemi patur ndonjë kompleks. Ka pasur një shqetësim të tillë në grupin parlamentar dhe i ka dhënë një përgjigje brillante vetë Zoj Berisha. Që i tha Selin ku bëheshin bledhjet e grupit e ndryshoi Lulzim Basha. Sepse tha deri në 2013 bledhjet e grupit janë bërë gjithmonë në sallën e grupit parlamentar. A mund bëhen mbledhjet në sallën e mbledhjeve në selinë e PD-s? Po patjetër. Por nuk është ky problemi, nuk ka vuajtur PD-ja se ku mblidhen deputetët. Mblidhen tek salla e grupit parlamentar në kryesinë e kuvendit apo mblidhen te salla X në partinë e Partisë Demokratike. Keni ju ambicie vetë për të qenë kryetar i Partisë Demokratike? Asnjë ambicie në këtë moment për të qenë drejtues i partisë, po në këtë moment, unë s'di ça mund ndodh pas. Jo, por shumë mund kandidoni unë me Sali Berishën, se cili nga ju të dy do jetë kandidat për kryeministër? Jo, nuk po flasim për drejtimin e partisë apo për kryeministrin, edhe kryeministrin dhe drejtimin e partisë e caktojnë antarët e partisë. Por sigurisht që përgjegjësia e leadershipit, të paktën në rastin e ekipit me cilës ti do përballesh në zgjedhje, është që të ofrojnë ofertën që përqafohet jo thjesht nga shumica e antarëve të partisë, por do duhet të jetë shumica e popullit opozitar apo e qytetarëve që duan ndryshimin. Por nuk kemi sot, jo, nuk kemi hyrë. Nuk kemi hyrë Ambroz në të tilla. Ose një shumfon zoti Bardhi se kryeministri Rama ka përcaktuar zonat zgjedhore, pra ka ndarë koordinatorët për zonat zgjedhore, jo shumë e rëndësishme. Ndërkohë ju jeni akoma duke diskutuar për komisionet hetimore dhe jeni mbyllur në atë guaskën tuaj, ndërkohë që partia kundërshtare që sot ka një sër pushtetesh në Shqipëri. Do na shikosh, që mos lodhesh me pyetjen, do na shikosh shumë shpejt në terren. Gjithëve bashk, do na shikosh shumë shpejt në terren gjithëve bashk, do na shikosh shumë shpejt të gjithëve bashk pranë strukturave partisë, do na shikosh shumë shpejt me një platformë dhe me një ekip me cilin do të përballemi në zgjedhjet e ardhshme.
këtë e kam jo thjesht premtim, por është një gjë që është duke ndodhur dhe do të ndodhi, sepse nuk ka alternativë tjetër. Edhe ajo është me logon e Partisë Demokratike pa dyshim, por sigurisht ju e dini që sa kohë opozita përbëhet nga disa parti politike, unë gjykoj dhe kam gjykuar dhe për këtë po punohet dhe tjenit sigur që do të ketë edhe lajme edhe për këtë shumë shpejt, pra për çështje ditësh, ne do duhet krijojmë një front të gjerë opozitar dhe në zgjedhje, nëse do të jetë ky sistem zgjedhor, do duhet përballemi si një front i përbashkët opozitar, që mos i hyjmë pastaj diskutimeve 2021-shit që po të kishim pas një listë bashkë me gjithë partitë opozitare, do kishim kaq mandate shtese me vardh. A pra ashtoni ju, a keni vit kuqe për ndonjë parti apo individ për koalicion? Jo, nuk kam asnjë vi të kuqe. Lurzim Basha do duhet të kthehet opozitës dhe si rregull është një prej antarëve të Partisë Demokratike. Por më së pari do duhet ta përmbush rolin e opozitarit, por në parim nuk përjashtohet asnjë faktor. Për Partinë e Lirisë keni presin? Asnjë faktor opozitar, asnjë faktor që është në opozit me Edi Ramës, asnjë faktor që bën betejën e tij kundër regjimit të Edi Ramës dhe që don ndryshimin në këtë vend. Pa diskutim që përballja jon me kundërshtarin që kemi është e vështirë. Ne këtu flasim për kontroll pushteteve, flasim për kriminalizim të shtetit, flasim për parat korrupsionit që sigurisht shpenzohen në zgjedhje për të bler vota. Flasim për përfshirje të grupeve kriminale në shtabet elektorale të kundërshtarit ton politik dhe kjo e bën një përballjen e Partisë Demokratike të opozitës të vështirë. Çfarë kërkon kjo? Kërkon bashkimin me çdo zë opozitar, me çdo parti opozitar, me çdo faktor opozitar, me shoqërinë civile, me qytetarë të paangazhuar, por që janë gatshëm për të dhënë kontributin për ta ndryshuar qeverisjen e vendit. Teorikisht kjo është praktikisht, ta garantoj unë. Praktikisht nuk duket ka qenë lehtë, sa thoni ju. Unë mendoj që... Se e themu të që duket. E para njërë, juve, thoni që unë jam gati të bëtë kryesh dhe pozicioni dhe përgjegjësie që do m'japin. Përgjegjësie, thash, nuk thash... Përgjegjësia me një pozicion lidet, nuk lidet që... Përgjegjësia me ta marrë dhe pa pozicion. Për shumull, mund ta marrësh pas i pozicion, po. Por, në që se do meresh me organizimin e një dege sa do të vogël, duhet të kesh një zyrë të e dega dhe në atë zyrë do futen ata demokratë që janë zjedur. A do marrë zyrë në selin e pëndës, po më thua? Jo, jo. A, okay. Edhe ja selis, një deg në Lushnjë, do vesh atje, dhe duhet të dish kush kryetari, kush sekretari i zgjedhur, kush dish kryetari që nuk mori dot pjesë në votime, a duhet da do vija i aty, si të organizohen njerëzit, a janë këta që nuk janë marrë pjesë, janë përjashtuar para dy vjetës nga votimi, a janë më të prirur për ta bërë këtë punë, apo duhet të bërë dhe një zgjedhje dhe duhet të shprehet dhe vullnetit tyre. Pra, këto janë çështjet që nuk janë kalojnë me kaq thjeshtësi. Dakord, në parimi mi kështu që nuk ka pse të kërkohet, në gjithë duhet sakrifikojnë, të të parën sakrifica të futit për prerëndime, ma thoshin edhe në kohën e komunizmit, për komunizëm. Se thashtë të mamë kështu. Po, ajo është ideja. Jo, se thashtë të mamë kështu. Tani, problemi është që a do ketë një organizim të njohur nga të gjitha palët, i cili do filloj të funksionoj si një parti e vetme, që juve si grupim, në funksionet që keni, në ato të tyre që keni, ti kryeni edhe ju brenda Partisë Demokratike, më në zyrat tuaja, dhe të takoni me njerëzit, edhe njerëzit kur mblidhen, të dinë të keni një orientim, mos tonë një qendër është atje, një qendër është tu, një është në parlament, një është në Partinë Demokratike. Pra, nuk keni sot bashkim. Grupimet brenda grupit parlamentar janë bashkuar. Po pra, juve si parti, nën kjo partia juaj, që është tashmë, që ne po e quajmë që ju keni pranuar, të jeni në ombrellën e Partisë Demokratike të gjithë. Kjo ombrellë duke mbledhur. Ombrellën e keni gjetur. Problemi është organizimin, akoma nuk e keni. Ombrella është Partia Demokratike, ne e quajmë, dakord, nëse do e lejmë Rama, kuptohet, po s'ka rëndësi, do gjeni një emër tjetër. Por problemi është që poshtë përveç kësaj, përveç grupit parlamentar, pjesa tjetër e partisë është akoma e hutuar, nuk po them e përçarë, se ndoshta nuk është e përçarë, por është e hutuar. Nëse do i thuash i demokratë sot do dalësh në zgjedhje, ai do thotë ku të dal, këtë takoj, pse, si, qysh, çfarë ndodhi? Po ato që ndodhen duhen diskutuar një herë. Pra të gjitha këto gjëra nuk mund të kalojnë. Pra ne them që duhet një proces. Dhe ky proces duhet të thonë, kjo u bë gabim, kjo u bë mirë, tani do bëjmë këtë gjë që të përfshihen të gjithë. Dhe pasi të bëhet ky proces, janë të gjithë të qartë për çfarë ka ndodhur, çfarë do ndodhë në të ardhmen. Çka mund ta bëjmë ne? Futen një ditë në zgjedhje, pasi morën zgjedhjet,
grupi i themelinit thoshte, shiko, ju mirë bëtë që morë pjesë, po ju jemi ne partia, kështu që ikri ju tani, se do të vazhdojmë ne më pushtetin. Apo, kjo s'ka garanci, se në politikë gjithkush që futet, investon në emrin e vetë, fityrën e vetë, dhe do garanci, sigurisht do dhe karierë. Pa diskutim që garancia dhe karriera është baraz me kontributin. Dhe se cili prej nesh do duhet kontriboj në Partinë Demokratike me përgjegjësi të qarta në raport me antarët e partisë dhe me votusit dhe pa diskutim, po e përsëris, do duhet kemi një organizim të përbashkët elektoral, të njohur nga të gjithë dhe ku se cili ka detyrën dhe përgjegjësin e ti. Unë kështu e shikoj bashkimin e Partisë Demokratike, bie dakord me ty, po mund të ketë një proces ku ne themi u bë gabim kjo apo u bë gabim kjo, por duke qenë se situata ku ndodhet sot Partia Demokratike dhe me Drejta Ambrozja thot jeni pak vonë sepse kundërshtari juaj jeni shumë vonë, jo pak vonë. Po, ka filluar. Unë kam besimin e plot që ne do duhet vëm përpara punën, duke lënë pas në kohë ato që kanë ndodhur dhe sigurisht duke i tejkaluar ato që kanë ndodhur. Nëse fillojmë një proces ku themi unë kisha të drejtë, po ti e kishe gabim, ai me rrallë, kjo thjesht do të zgjaste agonin brenda partisë. Mos bëni gabimin që bëri Berisha në 2 vjet më parë. Do të zgjaste agonin. Që sot kemi kohë do të ecim me zgjedhjet pavarësisht sa vinë të tjerët. Por gabimi, mos nuk do të bëj gabimin, nuk bëhet një njëri gabim, do bëni një gabim tjetër. Për mua është ju të afroni njerëz tonë që pagun një proces përjashtues. Hajde bëjmë një proces gjithë përfshirës për ta korrigjuar gabimin. Dhe kjo nuk prish asnjë punë të bërë zgjedhje. Partia Socialiste do bën zgjedhje sot në çdo degë, për shemb. Zgjedhjet ata sinjojnë. Po bëjnë takime, ata bëjnë ata sinjojnë zgjedhje me emrim. Koncept. Po pak do bëjnë takime. Siç nuk njohin zgjedhje. Nuk ka asgjë të keqe. Sinjorin as brenda partisë. Procesi i bashkimit është një proces të themi, çfarë ku gabuam në kuptimin, jo të bëni të nxirin njerëzit që gabuam, po ku gabuam në ide ato që ju thatë, që gabuam tu, gabuam aty dhe sigurisht dhe rithemërimi duhet i thotë. Dhe si do çfarë do bëni? Do riorganizohemi dhe mbi këto baza që edhe gabimet të mos reflektojmë në përçarje. Duhet disa baza. Kjo do baza është ndoshta dhe statuti i Partisë Demokratike sot. Kjo do të ndolli, ajo që unë po shpjegoj është që në vend që të bëjmë një analizë mbi strukturën e partisë, do të duhet kemi një model organizimi, sigurisht strukturor të partisë, po që përputhet dhe me organizimin elektoral, sepse zgjedhjet janë shumë afër, dhe ti do duhet përshtasësh organizimin strukturor të partisë me organizimin elektoral ku pa dyshim do duhet ndodhi procesi që ju përshkruani. Çdo faktor që për një arsye apo për një tjetër në një moment caktuar ka menduar ndryshe mbi zhvillimet brenda Partisë Demokratike dhe tani është i ndërgjegjësuar që vetëm bashk dhe sigurisht me një alternativë të besueshme ne mund ta mundim Edi Ramën, do duhet të rolin e tij, do duhet të përgjegjësinë e tij. Nuk po flas për tituj sepse e përsëris. Po pra, kur do ndodh kjo? Kjo kur do ndodh? Kur do shuhet kjo pra që filloi puna? Kjo do të ndodhë shumë shpejt. Kjo do të ndodhë akoma mes grupit parlamentar. Kjo mes grupit parlamentar ka ndodhur, grupi është i bashkuar. Nuk kemi integruar sa duhet në parti. Pa diskutim, do të ketë një proces që do të shkojë besoj unë nga lart poshtë, por kjo ka kaluar në plan të dytë sa kohë ekziston vullneti dhe vullneti është që ky proces të mbyllet sa më parë të jetë e mundur. Dhe un kam bindjen që do të mbyllet shumë shpejt, do të përfundoj shumë shpejt. Tani çdo të thotë se nuk kemi më kohë për po themi për vlerësime. Çfarë ke për këtë vazhdon me këtë zonë kam. Vlerësime, jo, në këtë limb. Për vlerësime të mëtejshme apo për analizat mëtejshme, se kjo e ka po themi e ka marr pak më shumë kohë. Secili për ne ka vlerësuar kush do të ishte zgjidhja më e mirë, jemi në këtë rrethana, çfarë duhet bëjmë, do të bëjmë të apo do të bëjmë këtë gjën tjetër, do të ecim në këtë rrugë apo do të ecim në këtë rrugë. Pra ky ka qenë diskutimi që po themi ka zgjatur pak në kohë procesin. Por secili për ne ka shprehur vullnetin që rruga e vetme që ne kemi përpara është bashkimi dhe kjo do të ndodhë. Unë kam në fakt një shqetësim tjetër, vetëm për të parashtruar shumë shkurt, se ndryshe nga ata njerëz që mendojnë se shqetësimi më i madh është bashkimi, unë po supozoj që kjo u tejkalua dhe u tejkalua dhe egoja shumë deputetëve,
që kanë aty për plasja, apo e strukturave që pa tjetër kanë ambicit e tyre ose kanë pak nejsi. Shqecimi im është që ju edhe të bashkuar, nuk e dinë se keni gjetur akoma mekanizmin për të... për ta mundur kryeministrin ose më saktë për të mundur sistemin që ka ngritur Rama, sepse duke ju parë që ju insistoni për një reformë zgjedhore dhe këtu dua t'ju pyes, ky pozicion i reformë zgjedhore është sepse ju doni të konfirmoni që jeni opozita, që t'ju njohet i Rama si opozit, sepse në thelb ai komision mund të ndodhë me 5 qeshorin dhe në fund ai bën marrëveshje me ju të një bashkëkryetar Ert Bylybashin, por merr votat e Lulzimbashës dhe ndryshon komplet reformën. Apo në qoftë se ju vërtet po mundoheni të gjeni një formë që të shkatroni mekanizmin që ka Rama sot për të marrë zgjedhjet pa shkuar në kuti. Dhe mendoj që këtu si duhet veprojë opozita, sepse mendoj që ky duhet jetë shqetësimi më i madh edhe për te bashkimin. Si do arrini? Ajo që po shpjegoja ishte eksaktësisht kjo. Pra ajo që sepse bashkimi është çështje vullneti dhe sako secili për nesh e ka vullnetin, është gjëja më e thjeshtë për të ndodhur. Ajo që e ka zgjatur procesin ka qenë eksaktësisht kjo që ju thoni, pra vlerësimi i rrugëve më të mira, i zgjedhjes më të mirë, i opsioneve që na japin më shumë benefite dhe nuk mund ta mohojmë, besoj bijem dakord gjithë që bashkimi nuk është çelësi i fitores. Bashkimi është baza nga cilën ne do duhet ndërtojmë projektin për të fituar zgjedhje. Pra kush mendon se unë jam i vërtet me antarët e partisë, me strukturat e partisë, me mbështetësit e Partisë Demokratike dhe të opozitës. Pra, jo thjesht procesi i bashkimit do të sjellë fitoren, por është baza e domosdoshme që ti të kesh mundësinë për ndërtuar projektin fitues për zgjedhjet e ardhshme. Sa i takon reformës zgjedhore, nuk kemi ne si qëllim të na njohi Edi Rama. Sepse Edi Rama s'ka vullnet dhe është në drejtën e tij, mos ketë vullnet për ta njohë opozitën. Por opozita nuk prek konfirmim nga Rama, pra opozita është e konfirmuar nga zgjedhësit, nga votuesit. Ajo për cilën ne po bëjmë betejë është një padrejtësi dhe një lojë që Edi Rama, duke keq përdorur për fat keq disa kolegë të pakët në numër, po don të bëj me rregullat e zgjedhjeve. Dhe t'jeni të sigurt që nëse Zoti Basha apo ato pak kolegë nuk do t'i ofrojnë favor Edi Ramës apo avantazh Edi Ramës me ndryshimet kodit zgjedhor, Edi Rama don zvaritjen e procesit, nuk don një reformë zgjedhore reale. Për shkakun unë ndjek e qartë që kandidati jon për kryeministër, ish kryetari i partisë time me cilin unë kam bërë betejë të shumta gjatë karrierës time politike, një betejë kemi bërë dhe unë e kam bërë me zemër. Tani po kuptoj që Zoti Basha e ka bërë pa zemër, që ishte heqja e koalicioneve dhe që i dha në tavolinë fitoren e mandatit tretë Edi Ramës. Sot Zoti Basha këto nuk e përmend, ndërkohë që Gazmend Bardhi dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike e ka në krye të agendës së reformës zgjedhore rikthimin e kodit zgjedhor aty ku ishte, sepse janë ndryshuar rregullat e lojës pa konsensus dhe në mënyrë të njëanshme. Mendoni se Lulzim Basha ka shumë pengi kryeministrit? Por formon nuk hyj fare kësaj, domethënë ka zero vlerë se çfarë mendojnë, ai është opinion. Fakti është që sot Zoti Basha ato çelës që i dha fitore në mandatin tretë Edi Ramës nuk e përmend më. Ndërkohë që është për pjesën tjetër të opozitës apo për grupin parlamentar të Partisë Demokratike dhe opozitën e bashkuar në kuvend, është aja nga cila ne do duhet nisim diskutimin për reformën zgjedhore. Sepse bëhet fjalë, nuk ka rëndësi. Ajo që unë po shpjegoj është kjo, që janë ndryshuar rregullat e lojës në mënyrë të njëanshme, që ti të kesh mundësi të ndërtosh rregulla loje të përbashkëta dhe një garë të drejtë, do duhet prishësh atë mekanizëm që i la favorin Edi Ramës për të marrë në tavolinë në mënyrë të padrejtë mandatin e tretë jashtë konsensusit për një formulë të caktuar me opozitën e opozitën e vogël. Kjo lënë proporcionar kombëtar, çështja e koalicionit duhet të ripar prapë, se nuk është nuk bëhet njësoj.
Po dakord pra. Se ndoshta edhe partitë mund ndajnë vetë. Un jam dakord me grupime. Un jam dakord me këtë që ju thonë. Bashë thotë mund të ndryshoj sistemin. Un po flas. Do kaloj sistemin proporcional kombëtar. Un po flas. Që ju jeni dakord me këtë për shkak të një nga pikat në proporcional kombëtar. Nëse më pyet mua, jo, un nuk jam dakord me proporcionalin kombëtar, nëse do duam realisht të përballemi si individ, do të mbështesja sistemin majoritar të përballjes. Sa i takon sistemit kombëtar, ne si kemi patur një problematik që zgjedhësit dhe votuesit tanë e thon shpesh, mungesën e lidhje të fortë mes deputetit, pra përfaqësuesit dhe qytetarëve. Pra shqetësimi kryesor që kanë qytetarët është që ne deputetët e shohim një herë në 4 vjet ose një herë në 2 vjet sa herë ka zgjedhje dhe nuk ka një lidhje të fortë mes deputetit dhe votuesit. Dhe në gjykimin tim një sistem proporcional kombëtar e bën edhe më shumë këtë e thellon edhe më shumë këtë largësi mes votuesit konkret dhe deputetit dhe përfaqësuesit të tij. Pra duke patur sot një sistem rajonal me zona të caktuara, ne vërem një shkëputje mes deputetit, përfaqësuesit dhe votuesit. Nëse kjo do të jetë në nivel kombëtar, do të thellohet akoma edhe më shumë. Që kështu vlerësimi im për të patur lidhjen e drejtë për drejtë mes deputetit dhe votuesit, unë do të mbështesja, pra jam, për sistemin majoritar të garës. Kjo pastaj është kalkulim, po më pyesni për qëndrime personale. Në kalkulime partijake politike, sigurisht që ka një grup ekspertë që bëjnë një vlerësim të tillë dhe do jetë vlerësim i tyre. Por me që të më pyetët për a e mbështet sistemin kombëtar proporcional. Sot si parti, si parti. Jo, se keni sot një qëndrim për sistemin. Si parti, ne kemi ngarkuar zotin Bylykbashi dhe ekipin ton në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, që kanë hartuar platformën dhe sigurisht është një çështje që i është ngarkuar atyre. Kur ata të gjykojnë që do duhet të bëjnë prezantimin e kësaj platforme? Me këtë kod kemi, në këto kushte, nëse nuk do ndryshon të rezgjë nga reforma ndërsi, si me ndoni o koalicion nga reforma zëzjadore, si me ndoni koalicionin me alatët në një listë? Po, unë gjykoj që do duhet jetë në një listë. Edhe për faktin se zëzjedet e 2021-shit, duhet jenë fari vërdin, në 2021-shin, unë kam qënë një zë minoritar, po themi, brënda partiz demokratike, që mendoja që ne do të hynim me dy lista, pra LSI-a më vete dhe pjesa tjetër më vete. Dhe kam qenë minorancë, ndërkohë që partia në tërsi, pra Zoti Basha dhe pjesa tjetër e struktura dëtuse të partis, bazuar dhe në sondajet që ishim bërë, dhe sigurisht që kjo ishte edhe një argument më shumë që mua mbindi që do të ishim në një listë, ishin që do të ishim në një listë. Por, faktit të regojë... Si pas asaj që unë jam informuar, qëndrimi i Partisë Demokratike ka qenë për të patur një listë të përbashkët kandidatësh dhe jemi informuar që nuk ka pranuar, ose më sakt, është argumentuar, nuk ka pranuar, se duket sikur, pra është argumentuar që prodhohet më shumë mandate duke patur dy lista, gjithë cilën unë e kisha edhe unë si bindje, pra nuk akuzoj askënd, e kam pas të unë vetë si bindje, unë mendoja që LSI-a kishte një elektorat që votonte vetëm LSI-in, pra nëse LSI-a ishte përfshirë tek PD-ja, do vinte në dyshim nëse votonte PD-n, apo jo, sepse ishte një parti që vinte nga një e majtë, po themi, dhe si e tillë kishte një elektorat të majtë. Koha tregoi që ata që mbështesnin teorinë me një listë kishin të drejtë. Dhe unë po pranoj, kisha unë gabim në atë diskutim. Dhe duke mbajtur në konsiderat atë, po themi, situatë, atë eksperiencë, gjykoj që zgjidhja më mirë do të ishte në një listë të përbashkët për të maksimalizuar çdo votë të popullit opozitar. Para se të vim te lirsa, se tani keni tjetër hallë. Ju shumë rëndësishëm se s'folim se do shkojmë në bujim. Ti ke gjithë hallë moj Ambrozia. Jo, jam hallë të opozitës, se unë s'kam, as lloj hallë, po hallë të opozitës. Tani zoti Bardhi, ju keni po ju s'po zgjidhni dot hallët tuaja. Jo, jo. Se ky është problemi. Se këtu duhet të dalë. Un po të premtoj që hallët tona do të zgjidhin. Tani zoti Bardhi, për hallët tuaja. Ju jeni mbledhur dhe keni 3 muaj gjysmë që diskutoni vetëm për çështjet dhe nuk ku jap shumë të drejtë që keni të gjithë legitimitetin kërkoni komisionit hetimore, komisionit zgjedhor. Tani nuk jeni marr fare
Jo nuk i keni denoncuar, po po themi hallet e qytetarëve të përditshmërisë se njerëzit që janë në shtëpi nuk u intereson fare me Gonigali dhe nuk u intereson fare koncesionet se din i madh dhe i vogël në Shqipëri se kush është Edi Rama dhe nuk ka më nevojë të tregoni me këto komisione hetimore, duan një alternativë, se kanë probleme me qerat e shtëpive, nuk bien dot një shtëpi në Tiranë dhe kanë çmime shumë të larta apo çdo gjë tjetër. Tani ju jeni mbyllur në guasën tuaj, tani thoni që edhe mund të ngujoni. Pyetja ime është, si do arrini ju për sa kohë që keni përdor këto masa dhe nuk keni marrë asnjë rezultat, përkundra janë përkeqësuar, se është përkeqësuar ligji për komisionet hetimore, janë përkeqësuar masa të përjashtimeve për ju, si o të detyroni ju Edi Ramën dhe me ngujim, në një farë mënyrë ti pranoj këto kërkesa tuaja. Dhe kur do shkoni te problemet e qytetarëve, tu jepni një alternativë se jeni partia në fund për këtë jeni. Të dyja, po themi, këto që ju përmendni nuk përjashtojnë njëra tjetrën. Përballja me padrejtësinë që majoranca bën në kuvend është detyrë e opozitës. Ne nuk mund themi ne heqim dorë nga drejta tona. Ne nuk e dim çfarë ligje është po kalojnë. Për shkak të kësaj situate që është krijuar në parlament. Në asnjë rast nuk e kemi ditur dhe në asnjë rast nuk e keni ditur dhe në asnjë rast nuk po themi ka arsyetuar majoranca që kjo që po thot opozesa kemi dëgjuar këto jo absolutisht po nëse dilni për një kaos që mund të jetë kaos të qytetarëve dhe s'kemi shumë kohë. Pra kam dëgjuar këto që na japin leksione opozite. Pra ka disa prej kolegëve që nuk bëjnë opozit vet, kanë filluar tani dhe shpërndajnë receta si bëhet opozita. Dhe pse ku kanë drejtuar opozitën kanë bërë komplet të kundërtën asaj që thonë sot. Dhe janë njerëzit më të padobishëm për dhënë këshilla se çfarë do duhet bëj opozita, sepse kanë treguar që në 10 vite apo 11 vite që kanë drejtuar opozitën kanë vetëm dështime. Nuk kanë asnjë sukses. Po them, a kishin amendamente, rrëzohen. Bën kërkesë për interpelancë. Po, zoti Bardhi, po nëse bëni, nëse bëni një gaz, nëse bëni mdjes, një akt simbolik në momentin kur kalohet një ligj në parlament dhe i hidhni aty gaz rrotullues, dhe jo të hidhni vezë një personi që nuk ka asnjë lloj pushteti, atëherë ndoshta i tregoni qytetarëve që keni seriozisht këtë pozitë dhe nuk jeni aty vetëm për të shtyr, për të shtyr seanca. Se s'po arrini asnjë gjë, këtu është thelbi. Po çfarë do pengonte gazi rrotullues? Do shtynte votimin dhe ju do bëni simbolikisht një akt të paktë, po si e ka bërë lëvizja vetëvendosje në Kosovë, zoti Bardhi. Po shtallje të shkon ju me miell dhe me vezë atje, sikur po bëni opozitë. Unë nuk ne nuk po bëjmë sikur po bëjmë opozitë. Ne po bëjmë opozitë. Pastaj mjetet që zgjedhim ne për treguar mungesën e normalitetit në parlament mund të jetë gazi lotësjellës, që po të konfirmoj është një send i ndaluar. Po është një sen ndaluar se keni seriozisht opozitën do shkoni dhe në burg për atë gjë. Se kshu erdhën ata të tjerë në pushtet, duke bërë betejë dhe i pa tregtueshëm, pra nuk është kaq e lehtë për t'u gjetur në treg sikundër votimin nuk e pengon sa hollë gaz lotcellës në zoti Bardhi, sikur ju vetëm një herë dhe shkon në një sallë tjetër. Po, sikur ju vetëm një herë të bëni një akt simbolik dhe të shtyni një votim për një ligj që i prish punë qytetarëve. Kur e keni bërë se kishin studentët e mjekësisë rinin para parlamentit dhe vazhdonit me muhabetin e me muhabetet e tjera. Nuk keni bërë asnjë akt simbolik për të shtyr atë votim. Keni shumë gabim. Ne kemi bërë betej për atë çështje dhe ka qenë grupi parlamentar i Partisë Demokratike që ka mbështetur me firma dhe me nënshkrimin kërkesën e studentëve të mjekësisë për ta çuar çështjen në gjykatën kushtetuese. Kemi qenë krah studentëve, pra na është kërkuar mbështetja me firma dhe për 24 orë grupi parlamentar i Partisë Demokratike nga momenti kur është paraqit kjo kërkesë, i është përgjigjur kërkesës drejt studentëve. Sikundër ka ligje të tjera siç është ligji për tatimin për shtresën e mesme, gjithashtu do të shkojë në gjykatën kushtetuese. Pra, po të shpjegoja që aksioni jo mbi të drejtat nuk përjashton as ndjekjen e hallit qytetarëve, cilët sigurisht që kemi për detyrë dhe po e bëjmë me gjithçka kemi në dorë dhe mundësi. Ka dalë një deputet i Partisë Demokratike të mbështesë si fermer, apo ata banorët e Sumanit nuk i kemi parë më janë në parlament duke hedhur vezë.
dhe deputet të PD-s që janë aty tek të grupimit tjetër, sepse deputetët e zonës janë nga grupimi tjetër, por janë deputet të PD-s. Ne nuk kemi në gar me dikë që shkon atje për të bërë opozitë. Ju vetëm them zoti Bardhi aksionin tuaj. E fundit çfarë do arrini me ngujimin, nëse shkoni në ngujim? E pari nuk kemi shkuar. E dyta nuk ndaj të njëjtin mendim me ty që ne nuk kemi arritur asgjë nga ky aksioni, nga ky aksion më spaku kemi bërë ty dhe një pjesë tjetër të qytetarëve, ndërgjesojmë që ai parlament nuk është i vërtet. Dhe ai normalitet që ne kemi shitur për 2 vite, ku shkonim dhe bënim diskutime të bukura dhe në fund ngreheshin kartonat sipas vullnetit të Edi Ramës. Dhe duke djegur mandatet, zoti Bardhi, e treguar që ishte parlament fasadë. Djegja e mandateve është të ikësh nga beteja. Ne nuk po ikim nga beteja, ju po mbyllni pak më shpejt. Po përballemi dhe po i tregojmë çdo qytetari që sa kohë Edi Rama është shumicë, parlamenti është jo funksional, sepse Edi Rama nuk lejon kontrollin për shkak se është i korruptuar apo i kapur. Po qytetarët e dinë, më zoti Bardhi, ju se do ta detyroni Edi Ramën që ti pranoj tu rikthej të drejtat, si qytetarët e dinë kanë kuptuar tani. Pra, duke u përballur, nuk ka formë tjetër në një regjim përveç se duke u përballur. Të drejtat fitohen vetëm duke u përballur. Qytetarët për drejtat e tyre do duhet përballen, opozitarët për drejtat e tyre do duhet përballen, deputetët si përfaqësues tyre për drejtat e tyre që janë mekanizëm për të shërbyer qytetarëve do duhet të përballen. Në qoftë se juve më thoni mua që meqense ai voton ligjet, që në çdo rast do t'i votoj, ju do duhet ulni kokën ku ai nuk ju vjen në interpelanca, nuk ju njeh komisionet hetimore, nuk i përgjigjet pyetjeve që bëjnë deputetët, nuk vjen në raportim komisioni kur kërkojnë deputetët. Pra shkel çdo të drejtë të deputetëve të opozitës. Absolutisht, nuk po them nëse ju duhet të shikoni një rrugë të ri më afër qytetarëve, sepse nuk po funksionojnë këto metoda. Do t'i bëjmë të dyja. Ku ka qenë hera e fundit që keni dalë mbaz? Do t'i bëjmë të dyja, po ta thash pra, ne kemi patur një problem se e kaluam edhe minutazhin me një fjalë dhe mbylla. Kemi patur një problem brenda Partisë Demokratike, cilin po e zgjidhim. Dhe në diskutim së bashku ju pohova, shumë shpejt do të na shikoni gjithëve bashkë në terren me qytetarët. 20 shkurt për shumë. Shumë shpejt. Në 20 shkurt, përpara 20 shkurtit, sigurisht në 20 shkurt të gjithë do të jemi në protestë kundër keqërisjes së Edi Ramës dhe për gjitha problemet që Ambrozia thotë që opozita nuk po reagon. Po reagon. Jo, nuk po reagon, thash, nuk ka efekt reagimi opozitës. Do të thonë se kjo është shumë e protestojnë në 20 shkurt. Vazhdoj edhe pak. Ta vazhdojmë pak se kjo është ide, është shumë e rëndësishme kjo. Mënyra e reagimit, se ti ke Edi Ramën, i cili edhe me dorëzimin e mandateve, edhe me bojkotimin e zgjedhjeve lokale, arriti të mos lëshonte asgjë. Madje e detyroi opozitën të vinte të detyroja me Damianin, që sapo ishte kapur duke vjedhur zgjedhjet, që të ulëshin të bënin kod zgjedhor dhe prapë prishin kod zgjedhor. Dhe ai ka kuptuar tani këtë gjë. Ai ka kuptuar të dhe tha vetëm mbledhje të mbledhje të shëngjinë. Sa që ata këtu do vinë, s'kan këto rrugë. Do bëj edhe disa muaj dhe kemi një kryeminist që nuk reflekton. Kemi një kryeminist që gëzon kur e përjashton opozitën. Nuk është status nano më që sa arrin të opozitën nga parlamenti për të marrëshi. Patjetër më. Ky është Edi Rama që sa arrin të opozitën nga parlamenti, si ata më thonë bashkë si një bandë kriminale, pa diskutim. Pra, që nuk ka as rregull, as ligj, as kushtetut. Duke ndjekur një rrugë radikale, ju do mendoni që hapi tjetër duhet të jetë ose duhet të jetë më shumë radikal, pa mund të jetë më pak radikal. Patjetër. Hapi tjetër nuk mund të jetë një ulje me Ramën në tryezë për të bërë një marrëveshje, nëse marrëveshja nuk është në procesin kushtetuar, ose ju mund ta bëni marrëveshje me Ramën, nuk ka asgjë, ai është armiku në nuk ka asnjë diskutim. Për sa kohë që nuk e ka treguar që është armiku. Pra, në qoftë se ju nuk keni menduar hapat më radikale se kaq, atëre mund do po u kthyen në parlament për të mbledhur prapë kartonat. Se erdhën zgjedhjet dhe duhet të paraqesim alternativën. Do duket si fitore Ramës kjo. S'pari një alternativë ne nuk e paraqesim në parlament. Po gjithsesi, sepse ne jemi pakic dhe nuk diktojmë dot vendimet e parlamentit. Nuk e diskutojmë ndonjë. Alternativa paraqitet me qytetarët, krah qytetarëve ku i shpjegohet se kjo gjëja që bëhet keq nga Edi Rama propozohet të bëhet mirë kështu nga qeverisja e Partisë Demokratike nesër. Pra nuk ka lidhje, prandaj po e nisa me shpjegu, po nuk më la Ambrozia ta përfundoja. Të dyja këto janë shtylla që shkojnë paralel.
pa diskutim që kemi patur atë problem që kemi patur dhe opozita, e gjithë energjitë kanë qenë aty se Ambrozia, nuk është bete e keqe. Opozita ka qenë jo funksionale deri përpara 3 muajsh. Dhe kjo betejë e bëri opozitën funksionale, s'pari njëherë qartësoi kush është opozitë, edhe kush i bën fresk qeverisë Edi Ramës, e qartësoi besoj apo jo. Se kush është opozitë dhe kush ka vendosur të përballet me zotin Rama dhe kush ka vendosur të bëj i rrozohet një gjë, thonë po mi rrozohet tani s'kemi çfarë të bëjmë. Pra, t'i japim shembull qytetarëve dorzohuni ndaj padrejtësisë. Jo. Sparin ata konet i japim modelin qytetarëve që ndaj padrejtësive reagohet dhe të jemi krah qytetarëve ku ndaj tyre bëhen padrejtësi. Sikundër qytetarët do të jenë krah nesh kur ndaj deputetëve tyre i shkelen drejtat dhe i bëhen padrejtësisë. Kjo është njëra aspekt që ka të bëjë me atë që ne po bëjmë në parlament. Aspekti tjetër do të jemi në terren me qytetarët, do t'i shpjegojmë atyre alternativën dhe duhet ndërtojmë ekipin e besueshëm për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nuk përjashtojnë këto dy rrug njëra tjetrën. Jo, jo, deri tani keni qenë guac nga parlamentet, prandaj keni qenë me qytetarët deri tani. Do jemi kongresë, ndaj 20 protestë. Po. A do jetë kjo protestë një hap radikalizimi më teshëm, apo do jetë një demonstrim i zakonshëm, një tubim i zakonshëm, siç është bërë gjithmonë me fjalime, me presionin edhe me degradata në fund që tani hoqëm Ramën e do kemi shtëpi. Pra, se për këtë e kam fjallën, mos, se kur bëjnë këshu protesta, aktivitete politike të forta, të cilat në fund fare nuk kanë rezultat, ndodhë që fiton Rama, se Rama thotë, ja, umblodhë, na bënë ato, dhe në baroj. Pra, qëfar të bënë juve, si e keni me duar, se a i të përdore edhe gazim të cjellës, të përdore edhe ushtrin, edhe i ka provuar, a i bënë parlamentën. Merem, pra, e keni menduar një plan të qartë ku do të çojë to, po si çon asnjë kundit do dalin sigurt fitoi. Spari protestat janë akt reagimi dhe si tilla jo gjithmonë prolojnë po themi atë rezultatin që do dëshiroja unë ti apo çdo opozitar po themi rrozimin e qeverisë. Por janë një qeverisë, po është një akt më radikal se sa ky deri tani. Është një akt reagimi ndaj një padrejtësie apo diçka me cilën ti nuk bie dakord. Dhe ky është qëllimi primar i protestës. Pastaj, nëse si do jetë skenari, edhe se çfarë do ndodhi në datën 20 shkurt, besoj është akoma herët për të zbardhur detaje, sikund është akoma herët që të jenë definuar gjitha detajet e organizimin për protestën. E rëndësishme është që atë ditë çdo shqiptar që është kundër qeverisë së Edi Ramës, çdo shqiptar që don një Shqipëri ndryshe nga kjo që ka parë në këto 10 vite, do duhet të jetë në protestë, do duhet të jetë i revoltuar dhe këto do duhet t'ia bëj qartë qeverisë dhe botës mbar. Nuk kemi asë një minutë kohë, zotë i Bardhën të falenderoj. Falenderoj. Anton falenderoj, Ambroza falenderoj. Ky ishte emisioni për sonte, bashkëshimi të hënën natën.